me shumë knatësi për shtyllat e mija, në fakt për kryesor të shtysësime dhe guximit tim që pse jam deri këtu. Do filloja në fakt me gjyshin. Me gjyshin. Gjyshin nga ana mamit, i cili ka qenë dhe vazhdon të jetë karakteri kryesor që i kam gjatë me shumë gjëra. Dhe me amanetin e ti, unë jam Shqipëri dhe po studioj psikologjin veçanërisht, sepse gjysha ime ishte ndër psikologët e para në Kosovë. Kurse gjyshi ishte në fushën e juridikut. Edhe pse ishte avokat, supozohet që duhet ishte më i rreptë, më i vështirë, gjyshi gjithmonë ka qenë ajo figura e butë për mua, ka qenë ajo mbështetja dhe ka qenë shtëpia ime e dytë. Do të thënë, ikja nga gjyshi, ikja duke qarë se më duke se ka ika. Periudha, mund të them, ndër më të vështirat e njëtë, ka qenë kur ndroi jetë gjyshi, nga që kisha një lidhje shumë të veçantë me të, ikja me të në zyrë, ikja gjithandej. Por që prapë mesazhet e ti edhe fjalët që mi ka thënë ai nuk do harron asnjëherë. Vazhdoj ta shoh në ëndra. Pas ke trashëguar nga gjyshi edhe fisnikërinë më jeris. shpresoj që të arrit paktën deri te gjysma e ati, se po arrita të plot figurën, unë s'kërkoj më asgjë tjetër në jetë. Wow. Sa bukur. Pastaj po e bëj rënd, po kaloj te babi. Babi që nuk kam fjalë për të, është më të vërtet një njeri i madh e quaj unë. Një njeri që ka dhënë shumë kontribut për gjithë, jo vetëm për mua, po unë ka që jam e vogla, shifet dhe këtu, dhe më thënë, babi duke qarë, është ai tipi që emocionohet, nuk është babi i fështirë, sepse se nuk e nervozoj, asë në shfigura butë shumë, është ai që ka qenë gjithmonë pro çdo lloj ideje time. Edhe pse shpeshherë ka pas ato presionën, ndoshta nga qyteti, sepse nga që është mjek me profesion, është ndër mjekët më të njohur në Gjakovë dhe në Kosovë, prisnin që unë të shkoja për mjekësi. Dhe kishin gjithë mendimin që unë do vazhdoja mjekësi, dhe vetëm babi dhe familja ishin ata që më kanë mbështetur për ëndrrën time për psikologji në fakt dhe që të vija pikërisht në Tiranë. Se kisha shumë mundësi me bursa jashtë, sepse isha nxënëse shumë e mirë gjatë gjithë viteve. Por ka qenë gjithmonë aty, unë vazhdoj e ndjek në për kongreset e shkencave mjekësore, kur ai prezanton, që ti rri aty dhe ti them që me vërtet psikologjia mjekësia lidhen shumë me vetë dhe doja ndris emrin gjithmonë në këtë fushë që jam, pse jo. Edhe jam shumë krenare që kam pas njetë si shtyllën kryesore timen. Asa bukur.